Që ndodhi me Anglinë. E ndroj Gordonin që shkojnë në Barcelonë për 80 milion, e shtini Rashfordin që se nali Barcelona për 30 milion, edhe ai si u hini e ndryshoi lojën, e dha gol dhe kallzoi. Domethënë ai deshti me i kallzu me një farë forme se edhe të gjermanët ka konkurrencë. Ai deshti me i kallzu Hansi Flickut. Ai deshti me ia bëni statement Hansi Flickut. Me thonë që çore ti vish ke up lek, se unë e marr lojtarin që ti se ke pranuar dhe është dhe jap gol. A vëdhin se të Gjermanët janë dy grupe të trenerave Gjermanë. Po që Fliku, Kloppi, këta edhe Tucheli me klikën e vetë. Janë nda me dy taborë edhe të Gjermanët, se janë veriu edhe jugu i Gjermanisë, të me thonë se Kloppi i takon jugu të Gjermanisë, të me thonë me Flikun e me këta, edhe Tuchel e këta janë të pjesës të me thonë Gjermanisë qendrore dhe veriore. Edhe i kanë dy filozofi të ndryshme të futbollit. Po, qaja që më pëlqejtë... Sulmues të kraut, Anglia i ka morë për herë të parë që punojnë shumë edhe në fazën defanzive. Nuk janë lojtarë që veç për spektakël. Në kaluamën kanë investuar shumë lojtarë tillë dhe kanë pa që suksesi nuk po vjen. E kena pa Madueke, domethënë një lojtar që e bën mbrojtjen e djathtë edhe sulmuesin e kraut, nuk është vetjak e pason topin, edhe Gordoni dha shumë, nuk shënoi gol. Po besoj që Rashfordi është për këtë pjesën, kur këta kanë me konë, tu e up lojnë, nëse kam i vit rezultati, ka me lu me Rashfordin, dhe me thonë me lujnë sëll, momentin që këta kanë mundu me kontrolu lojnë në stop, që shë bënë në dit, e kontroluun, edhe në fundja e goditi kundërshtarin. Zakonisht në turnet kampionatit botnor, kampion del skuadra që lunë mirë